Horoskopi ditor, e hënë, 22 dhjetor 2025. Dashi. Sot shënon një pikë kthese ku mund të gjeni ekuilibër midis dëshirave personale dhe angazhimeve të punës. Ndërsa dielli shkëlqen në britsjap, është e rëndësishme të përqendroheni në përgjegjësitë e përditshme. Planifikimi financiar mund të japë rezultate të dobishme. Prandaj merrni në konsiderat rivlerësimin e buxhetit tuaj ose një mundësi investimi. Në frontin personal, komunikimi i qartë mund të përmirësojë marrëdhëniet tuaja. Dikush i afërt mund të kërkojë këshillën tuaj. Jepini një vesh që t'ju dëgjoj. Kreativiteti është i lartë dhe një hobi i ri mund të sjellë gëzim. Përqafoni aktivitete që sfidojnë aftësitë tuaja për zgjidhjen e problemeve. Sa i përket shëndetit, përqendrohuni në aktivitetin fizik për të çliruar çdo stres të akumuluar. Ndërsa Marsi rreshtohet me Neptunin, frymëzimi në ndjekjet artistike rritet. Mos harroni, durimi është qelësi në konflikte, kërkoni harmoninë mbi fitoren. Një takim i rastësishëm mund të zbulojë një perspektivë të re. Qëndroni të hapur ndaj mundësive të reja, dashi. Pasi ato mund t'ju çojnë në shtigje emocionuese deri në mbrëmje. Besimi në instinktet tuaja sot mund të vendosë një kurs të ri përmbushës. Demi. Kozmosi thekson ndjenjën tuaj të stabilitetit sot. Duke ju nxitur të forconi themelet si në shtëpi ashtu edhe në punë. Dielli i britsjapit favorizon përpjekjet praktike. Duke e bërë këtë një kohë të përsosur për zbatimin e planeve të strukturuara ose përfundimin e projekteve afatgjata. Fitimet financiare duken të mundshme me hapa proaktiv dhe menaxhim të kujdesshëm. Vlerësoni asetet tuaja dhe merrni në konsiderat këshillat nga një mik ose mentor i besuar. Ndërveprimet emocionale marrin vëmendjen qendrore, duke ju nxitur të angazhoheni në biseda më të thella që mund të forcojnë lidhjet. Një partner ose një mik i ngushtë mund t'ju surprizojë me një mbështetje ose njohuri të papritur. Ndërsa Venusi bashkëpunon me Jupiterin, kreativiteti lulëzon, eksploroni përpjekjet artistike që ushqejnë pasionet tuaja. Sa i përket shëndetit, jepni përparësi një diete të ekuilibruar dhe pushimit për të ruajtur nivelet maksimale të energjisë. Kjo është një ditë e shkëlqyer për të rilidhur me natyrën ose për të ndërmarrë një pushim të shkurtër për të rimbushur shpirtrat tuaj. Mbrëmja mund të sjellë zgjidhje të kënaqshme për çështjet afatgjata, duke përforcuar besimin tuaj në përparim të qëndrueshëm. Vazhdoni të ecni përpara. Binjakët. Energjitë e sotme frymëzojnë një përzierje reflektimi dhe të menduari përpara. Rreshtimi kozmik ju inkurajon të eksploroni botën tuaj të brendshme, duke reflektuar mbi përvojat e fundit dhe duke planifikuar për përpjekjet e ardhshme. Intuita është rritur, duke e bërë këtë një kohë të shkëlqyer për të besuar ndjenjave tuaja të brendshme, veçanërisht në lidhje me vendimet personale ose lëvizjet në karrierë. Bisedat mund të zbulojnë njohuri të fshehura, veçanërisht pasi Merkuri stimulon shkëmbimet intelektuale. Financiarisht shmangni shpenzimet impulsive. Një mendësi strategjike do të përfitojë qëllimet afatgjata. Në marrëdhënie, shprehni ndjenjat tuaja sinqerisht për të forcuar lidhjet. Aktivitetet që stimulojnë si mendjen ashtu edhe trupin mund të jenë veçanërisht të dobishme. Prandaj merrni në konsiderat angazhimin në një kurs të ri ose ushtrime fizike. Çështjet shëndetësore ju kujtojnë të balanconi aktivitetin mendor me praktikat e vetëdijes si meditimi ose yoga. Ndërsa afrohet mbrëmja, lajmet e papritura mund t'ju bëjnë të ndryshoni pak planet. Megjithatë, fleksibiliteti do të sigurojë rezultate pozitive. Përqafoni ndryshimin ndërsa ai shpaloset natyrshëm. Strategjitë adaptueshme do të sigurojnë rrugë të dobishme përpara. Gaforia. Përgatituni për një ditë rritje introspektive të përzier me produktivitet të jashtëm. Me diellin që shkëlqen në britsjapin pragmatik, mbajtja e një ritmi të qëndrueshëm është thelbësore. Zbulimet emocionale mund të vinë, prandaj qëndroni të sintonizuar me dialogët e brendshëm. Sferat profesionale favorizojnë vëmendjen e kujdesshme ndaj detajeve. Përdoreni këtë kohë për të finalizuar projektet ose për të rafinuar aftësitë, duke çuar potencialisht në përparime. Nga ana personale, forcimi i jetës në shtëpi dhe lidhjeve familjare mund të sjellë kënaqësi të konsiderueshme. Ndarja e kujtimeve të bukura ose planeve të ardhshme mund të forcojë lidhjet komunale. Stabiliteti financiar është në horizont. Sigurohuni që buxheti juaj të pasqyrojë prioritetet aktuale. Ndërsa Venusi rreshtohet me Saturnin, shprehjet krijuese gjejnë një rrugdalje të bazuar, duke ju ftuar të eksploroni një hobi të ri artistik ose të rinovoni hapësirën tuaj të jetesës. Nga ana shëndetësore, mbajtja e një rutine të ekuilibruar do të ndihmojë në lundrimin e luhatjeve të ditës.
Në dashuri, komunikimi me zemër të hapur hap rrugën për intimitet më të thellë. Mbrëmja ofron një shans për relaksim, ndoshta përmes një libri qetësues ose muzikës qetësuese. Ekuilibri rrjedh natyrshëm kur jeni të përqendruar. Luani, përqafojeni energjinë dinamike të sotme për t'ju çuar përpara në sfera të reja potenciali. Prania e diellit në Britsjap mbështet kreativitetin e disiplinuar. Kanalizoni idetë tuaja të gjalla në sisteme të strukturuara që përmirësojnë punën ose projektet tuaja personale. Mund të lindin mundësi leadershipi, afrohuni atyre me besim, por në bashkëpunim për rezultatet më të mira. Ndërmarrjet financiare lulëzojnë në një vlerësim të plot, qëndroni të hapur ndaj partneriteteve që premtojnë rritje. Rrethet shoqërore zgjerohen ndërsa takimet angazhuese nxisin diskutime të gjalla. Ndani vizionet tuaja për të frymëzuar ata përreth jush. Kjo ditë ju fton gjithashtu të përqendroheni në mirëqenien tuaj fizike. Fuqizoni shpirtin tuaj me aktivitete që kombinojnë argëtimin dhe fitnessin. Marrëdhëniet personale përfitojnë nga gjestet e ngrohtësisë dhe vlerësimit. Shprehja e mirënjohjes mund të zhbllokojë një kuptim dhe lidhje më të thellë. Planet e mbrëmjes mund të kërkojnë fleksibilitet. Prandaj mbani një qasje të adaptueshme për të shmangur fërkimet e panevojshme. Miqësitë ose aleancat e reja të formuara sot mund të jenë thelbësore në të ardhmen e afërt. Udhëheqni me zemër dhe mençuri për një ditë vërtet të frytshme. Virgjëresha. Sot kërkon një ekuilibër midis vetanalizës dhe ekzekutimit praktik. Pasi dielli i Britsjapit rrit pikat tuaja të forta analitike. Përqendroni energjitë tuaja në detyra që kërkojnë saktësi dhe planifikim. Vëmendja ndaj detajeve do të çojë në arritje të konsiderueshme. Është një periudhë favorshme për rivlerësimin e rutinave dhe vendosjen e qëllimeve të reja dhe realiste. Financiarisht, merrni në konsiderat rivlerësimin e shpenzimeve dhe investimeve për të siguruar një të ardhme të sigurt. Marrëdhëniet personale lulëzojnë përmes komunikimit të kujdesshëm dhe angazhimeve të përbashkëta. Gjeni kohë për të shijuar kënaqësi të thjeshta me të dashurit. Projektet krijuese ose hobi mund të ofrojnë gëzim të papritur. Kënaqni kuriozitetin tuaj për të zbuluar njohuri të reja. Nga ana shëndetësore, jepini përparësi relaksimit mendor së bashku me shëndetin fizik. Një praktikë vetë dijes mund të ofrojë përfitime themelore. Një mundësi e papritur mund të lindë këtë pasdite, duke paraqitur një shans për të eksploruar një sipërmarrje të re. Mbrëmja fton një humor reflektues, ideal për të mbajtur një ditar ose lëvizje të buta si yoga, duke ju ndihmuar të qetësoheni dhe të rivendosni mentalitetin tuaj. Lërini zgjedhjet intuitive të udhëheqin udhëtimin tuaj përpara sot. Peshorja. Shtrirja qellore e sotme inkurajon një përzierje harmonike të rritjes personale dhe zgjerimit të jashtëm. Dielli i Britsjapit ju drejton drejt përballjeve me përgjegjësi, qofshin objektiva profesionale apo personale. Kërkoni harmoni në përpjekjet tuaja, duke siguruar që bashkëpunimi dhe ekuilibri të udhëheqin rrugën. Financiarisht është një ditë për optimizëm të kujdesshëm. Marrja e vendimeve të menduara mirë dhe strategjike mund të sjellë përfitime në të ardhmen. Marrëdhëniet mbështeten thellësisht. Investimi i kohës në të kuptuarit e të tjerëve do të forcojë lidhjet. Angazhohuni në diskutime të hapura për të nxitur vlerësimin e ndërsjellë. Impulset krijuese rriten dhe mund të gjejnë rrugdalje në shprehjet artistike ose letrare, ushqejini ato. Në frontin fizik, kërkoni ekuilibri me aktivitete që rrisin si forcën ashtu edhe fleksibilitetin. Dita fton një seancë eksplorimi shpirtëror ose meditimi, duke ofruar mbështetje dhe perspektivë. Mbrëmja mund të paralajmërojë surpriza në mjedise shoqërore ose përmes mesazheve të papritura, duke ftuar lidhje ose ide të reja. Mbani emocionet e ekuilibruara. Pasi zgjidhjet paqësore vijnë nga ruajtja e qetësisë brenda një kaosi të ngjashëm jashtë. Akrepi. Zhytuni thellë në energjitë transformuese të sotme, ndërsa dielli i Britsjapit mbështet ambicjet tuaja. Kjo është një ditë për të përqendruar me vëmendje në planifikimin strategjik dhe qëllimet afatgjata. Vendosmëria juaj mund të shndërrojë vizionet në rezultate të prekshme. Kushtojini vëmendje të kujdesshme kornizave financiare. Vendimet e menduara do të rrisin burimet tuaja. Marrëdhëniet lulëzojnë kur përqafohet cenueshmëria. Prandaj angazhohuni me guxim dhe ndershmëri me të dashurit. Ndjekjet krijuese inkurajohen. Kanalizoni emocionet tuaja në art ose shkrim për një depërtim të thellë. Në frontin e karrierës, bashkëpunimet ofrojnë rritje, por sigurohuni që të komunikoni qartë për të parandaluar keqkuptimet.
Sa i përket shëndetit, aktivizoni rutinën tuaj me aktivitete që sfidojnë qëndrueshmërinë dhe qëndrueshmërinë. Ndërsa dita përparon, mund të shfaqen mundësi të papritura. Jini gati të përshtateni me rrethanat në ndryshim me besim. Mbrëmja lejon reflektim dhe rilidhje me veten tuaj të brendshme. Meditimi ose shënimi në ditar mund të ofrojnë qartësinë e nevojshme për të lundruar në shtigjet e ardhshme. Besojini intuitës suaj sot për t'ju udhëhequr drejt përparimeve të rëndësishme personale. Shigjetari. Rrymat kozmike të sotme ftojnë të menduarit e gjerë të shoqëruar me themele praktike. Ndërsa dielli i Bricjapit ndriçon sektorët tuaj financiar dhe të vlerës. Merrni kohë për të vlerësuar burimet tuaja dhe për të eksploruar rrugë të reja të ardhurave ose mundësi investimi. Ndjekjet intelektuale favorizohen, zhytuni në përvoja mësimore që zgjerojnë kuptimin tuaj dhe pasurojnë jetën tuaj. Marrëdhëniet përfitojnë nga dialogu i hapur dhe aventurat e përbashkëta. Përqafoni spontanitetin në ndërveprimet tuaja. Kreativiteti përzihet mrekullisht me zgjuarsinë. Prandaj lëreni imagjinatën tuaj të ende të lirë, pasi kjo mund të çojë në projekte ose bashkëpunime emocionuese. Sa i përket shëndetit, ekuilibroni shpirtin tuaj aventuresk me pushim të mjaftueshëm për të rimbushur energjitë tuaja. Pasditja sjell potencial për angazhime shoqërore ose takime të papritura që stimulojnë kuriozitetin dhe entuziazmin tuaj. Reflektimet e mbrëmjes mund të zbulojnë njohuri të reja mbi prioritetet personale dhe aspiratat afatgjata. Qëndroni të hapur ndaj frymëzimit dhe inovacionit, ndërsa ato përgatisin skenën për rritje të përmbushur. Sonte, merrni në konsiderat të përfshiheni në aktivitete kulturore ose filozofike që rigjallërojnë natyrën tuaj pasionante. Bricjapi. Me diellin në shenjën tuaj sot, ju jeni të fuqizuar për të ndërmarrë veprime vendimtare që çojnë më te objektivat tuaja personale dhe profesionale. Kjo është një kohë e mbar për të vendosur qëllime ambicioze, për të përqendruar në aftësitë tuaja dhe për të shfaqur cilësitë e leadershipit. Energjitë e ditës mbështesin zgjidhje pragmatike. Përballuni me përgjegjësitë me vendosmërinë dhe qëndrueshmërinë tuaj të njohur. Çështjet financiare përputhen në mënyrë të favorshme. Jini proaktiv në ndjekjen e mundësive që premtojnë rritje. Brenda marrëdhënieve, autenticiteti është qelësi, shprehja e qëllimeve të sinqerta forcon lidhje. Projektet krijuese mund të tërheqin. Eksploroni rrugë inovative për të shprehur njohuritë tuaja unike. Nga ana shëndetësore, mbajtja e një rutine të disiplinuar, duke përfshirë ushtrimet dhe planifikimin e vakteve ushqyese, rrit mirëqenien e përgjithshme. Ndërsa dita përparon, mund të hasni një situatë që kërkon përshtatshmëri. Qasuni asaj me taktin tuaj natyror dhe mendimin strategjik. Mbrëmja ofron një mundësi për reflektim dhe rritje, duke ju inkurajuar të vendosni qëllime për zhvillim personal në vitin e ardhshëm. Besojini rrugës suaj, ndërsa përpjekjet e sotme mbjellin sukseset e së nesërmes. Ujori. Sot ju fton të eksploroni perspektiva të reja duke ruajtur një fokus në botën tuaj të brendshme. Me diellin e Bricjapit që hedh dritë mbi sferat e fshehura, kërkoni qartësi përmes meditimit dhe përputhni qëllimet me dëshirat autentike. Përpjekjet profesionale përfitojnë nga planifikimi strategjik afatgjat. Përpjekjet e ngadalta dhe të qëndrueshme garantojnë përparim të konsiderueshëm. Merrni në konsiderat rregullimet financiare që forcojnë sigurinë dhe mbështesin aspiratat krijuese. Lidhjet me të dashurit thellohen përmes bisedave të menduara mirë dhe përvojave të përbashkëta. Jepni përparësi lidhjeve kuptimplote mbi ndërveprimet sipërfaqësore. Energjia krijuese lulëzon. Zhytuni në eksplorim artistik ose zgjidhje inovative të problemeve. Shëndeti kërkon vëmendje ndaj mirëqenies mendore dhe emocionale aq sa fizike. Përdorni praktika të vetëdijes për të ruajtur ekuilibrin. Deri në pasdite, njohurit të reja mund të dalin nga burime të papritura, duke nxitur drejtime ose ide të reja. Mbrëmja ofron një tërheqje qetësuese. Kënaquni me aktivitete që ju ngren dhe ripërtërin. Ndërsa lundroni në energjitë e sotme, besoni në udhëtimin që po zhvillohet, duke lejuar që mençuria intuitive t'ju udhëheqë drejt përmbushjes harmonike. Peshqit. Sot ofron një spektër mundësish, ndërsa dielli i Bricjapit ju inkurajon të përzjeni ëndrat me realitetin. Përqendrohuni në hapa konkret për të manifestuar vizione, veçanërisht në përpjekjet e karrierës ku struktura dhe durimi japin fryte. Krijimi i rrjeteve mund të çojë në mundësi të rëndësishme. Prandaj hapni gjerësisht kanalet e komunikimit. Këshillohet kujdes financiar. Krijimi i një buxheti siguron që burimet të zgjerohen në mënyrë efektive. Marrëdhëniet lulëzojnë përmes empatisë dhe lidhjes intuitive. Ndërveprimet ushqyese pasurojnë lidhjet.
Ndjekjet krijuese ju ftojnë zhytuni në aktivitete që ndezin imagjinatën dhe shpirtin tuaj. Nga ana shëndetësore, ekuilibri është qelësi. Përfshini rutina që ushqejnë trupin dhe mendjen. Ndërsa dita përparon, një lajm mund të ndryshojë perspektivën tuaj, duke ofruar alternativa dhe udhëzime freskuese. Mbrëmja fton introspeksionin dhe rigjallërimin. Meditimi i qetë ose shprehja artistike mund të ndriçojnë të vërtetat e brendshme. Duke përqafuar përshtatshmërinë, ju vendosni një themel për aspiratat e vitit të ardhshëm. Besoni në natyrën tuaj të dhembshur dhe në udhëzimin e zërit tuaj të brendshëm ndërsa udhëtoni përpara me besim. Nëse ju pëlqeu kjo video mos harroni që të bëni subscribe dhe të klikoni butonin e ziljes që të informoheni për videot më të reja. Për ju një like nuk kushton asgjë. Për ne është një ndihmë e madhe.